Kisha në pamje që të e cila një shumë të fërë por si duket, punime nuk kanë të, të Pre disa muaj, qyteti bregdetarë është ndruar në një kanë tjerë në dërtimi. Në rrugën e knatja, punohet her pasere, por jo gjithë ditë. Para ditën e sot, me ne realizuam një vëshgjim me kameran tonë në këtë segment rrugor. Si që vjetër edhe nga pamjet, në teren nuk ka as një punonjës, që ka të thot që aktualisht në këtë si përfaqë nuk po punohet. Blojqit e mërmerit janë të shpëndara kudo, por nuk mungon edhe balta, pelgjeto ujt dhe gurët. Pjesët e pas faltuara të këti segmenti rrugor, jo vetëm pëngojnë lëvizjen e kalimtarve, por nuk kanë munguar edhe rastet kur qytetarët janë rëdzuar. Gjilluat si projektit për të dy segmentet rrugore, si Egnatja dhe Dëshmorët, është fondi qiptari zhvillimit, të vlera kap shifrën 189 milion 910.073 lek më të vëshë, dërsa punimet duhet të ishin përmbullur në gusht të vitit 2020. Rikualifikimi i cili nuk dihet se kur do të përfundojë ka krijuar probleme edhe për subjektet tregtare që operojnë në zonë. Nuk është e qartë nëse papërgjithësia është e kompanisë që po kryen punimet apo e institucioneve, por është e sigurt se afatet për përfundimin e këtij projekti janë tekaluar.